Păi și după mă pe familiar ne. Pa familiar mă te, să ești gati pentru gjona tjera. Hați să ose po ose jo, hați bëj këtë gjë. Ça do un tani? Nuk ndon ashtu. O ju po ti kush mendon se referin në një në histori. Nasi apo Eminem? Po. Për mua. Po. Në Shqipëri. Shqiptar. Ke bot. Ah, në botë me Eminem. Așa? E, qaj a bërë me shese? Jo, jo, tona, si. A, e kam qeve me. Jo, unë jam për nas. Kusë, je për nas? E dinaj, mendimet e kam për nas. E nas, se je për nas. Nas, se je. I tani nas, e në karabin kërë. Nas, e kam pas kom qipë, mu. Nas, e shqipar, qaj. Qeve, që një të po, gjusë një nas. Se njof, pa, vëllë, minemi në njof. Nas, si.